Si ti të ndëruar një ndroma, po japim lajmet. Lajmet e orës edhe 15 në qyshk të pejes, ane i zahacit pak pahin pej. Lajmet nga vendi, rajoni, qamëria, Balkani dhe terasa e shpis. Lajmet ku që zi. Përveshjen time u kujtes butiki maj madhë në vend, butiku Stop. Nesi televizion tani kemi hapur dhe dy kanalet e reja. Kanalizimin e ujrave të zeza dhe kanalin e YouTube-s. Po ashtu televizionin ton mund t'a gjeni edhe në Valte Gjata, Elvana Gjata me kom të gata se t'prejnë si shpota e t'ban Mishe Lakna FM Stereo. Po ashtu televizioni janë, ju në ban edhe me një baskin veç me ditë për mas me jashti. Televizioni jonë i ka zyret e rumbullakta, të rethi madhë, të rethi i vogël dhe të shumë rumbullak dhe rumbullesht e tjerë këtu në Prishtinë. Me ju sante unë rakateli i somës. Qikus të ndëruar vazhdoj me një lajmë shumë interesant. Peja dhe sugjuku i pejes i bashkoj dy qeveritë. Qeverin e Shqipërisë dhe qeverin e Kosovës. Ku qeveria Kosovës ka hongur që bapa, kurse qeveria Shqipërisë su gjuk. Dhe pas takimi që zhvilluan, qeveria Kosovës dhe aja Shqipërisë deklaruan se Serbisë 100% jam shelum, kurse me Shqipërinë 100% e qelum. Kurse Edi Rames pas i Diego su gjuk i pjes tha, kush i thët Hashim Thaçi tradhtar, ashtë magar. Vazhdojmë me një lajmë shumë interesant, lajmë i mirë dhe i madhë për gjithë shqiptarët. Zaventës Kryeministri Republikës e Kosovës, Enver Hoxhaj, pranohet në një kurs trajnimi intenziv në Tiranë për më mësu qysh me bon Shqiponjen. Sepse aje ka bon Shqiponjen para disa ditë dhe beth prapë. Vazhdojmë me lajmet e radhës. Lidhja demokratike e Kosovës para lajmëran se kjo qeveri do të rëzuhet herdo kur do ndoshta edhe ma heret. Ndërsa Avdolan Zeti, më falni Hoti, deklaroj se qeverin kemi mërzu me bagera ton, me bundozherat vendendosjes dhe me kacijat të PSD-s. Kurse ndër tjera, Abdullah Hoti tha, se lidhja demokratika shumë serioze në këtë drejtim. Kurse Isa Mustafa nuk o prononcua para medjav, por në Facebook e boni share këngën e unikatilit ju hapër zgjalli. Vazhdoj me lajmet e radhës. Po, shikus të ndëruar, regjia me bën me dje se në këto momente kemi një musafir drejt për drejt nga Shqipëria. Po, e kemi musafirin i cili për herë të parë hini në historinë e vitin 1912 ku e shpalli pavarësinë e Shqipërisë. Po, këto momente eftojmë Ismail Bey Gjemalin, eftojmë Eduard Tërkitjet Madhe. Mirë mëndoma dhe mirë se erdhe Ismail Bey. Mirë se gjeta or birë. Qysh? Birë. Ismail Bey, jemi në mision, jemi drejt për drejt këtu para qytetarve. Po, shonë Ismail Bey. Po, më thuaj or birë, Shqipëria, që këfare ka Kosovën? Kunotë. A, shtu për mëna të para ko? Birë. Pa të lutëm atërë. Ti e birim, Kosova është bia ime. Këta janë të bitemi, të gjithë hujnë të bitemi. Por birë. Ti rujtë zotë, Ismail Bey. Ismail Bey, na të regonë me qëfar e erdhe? A erdhe me gjip, apo me kalli drejtë në Kosovë këtu? Po qëfar gjipi, or birë. Që si të zi, që shë e mojnë këta politikanë të? Motha ime, se din shka është kariga gjipit. Vetëm në shalin e kalit mu ka tha tëra. Mirë Ismail Bey, qëfar e mirë të solin Kosovë të vishë në këto momente? Po si ma bën këtë pytje, or birë. Si ma thua këtë pytje, or birë. Pa është nëntori i Skënderbejët, or birë. Pa është nëntori im, or birë. Yti? Po imi pra. Aha, ju ini nëntori dytë. Po nëntori dytë, Ismail Bey, që majlit e lumë, të lumë. Lumë bërë, or birë. E pëse bashkë në Kosovë? E kjo është pyqë me vendër birë, sepse si që festohet 28 nëntori në Kosovë, nësë një trual shqiptar nuk festohet. Dhe për këtar shyje e zgjodha Kosovën që ta festoj 28 nëntori në të birë. Ditën e flamurit tonë këmëtar, ditën time. Ismail Bey, kur jemi këtu në studje masi e në Prishtinë, qëfar me ndoni për Isën?
He, is, is. Is bollit in your beer, është një shqiptar. Një patriot, një kombëtar, një burr shteti your beer. Mirë Ismail Bey, e çfarë mendoni për mbledhjen e dy qeverive në PIR, asoj Shqipërisë dhe të Kosovës? Dhe me në fund, your beer, mund të themi që shqiptarët një moment u gëzuan pa mas. Këtë dit e kemi pritur që nga Skënderbeu, që nga Teuta, Agroni, Skënderbeu, unë e tani, dhe më në fund e erdi. Por, a do të mbajnë se? E, që ato? Pa do të mbajnë se? Pa do të mbajnë se? Sepse, shqiptarët, vetëm të bashkuar, do të sundojnë botën, your beer. Të lumë, Ismail Bey. Ismail Bey, çfarë mendoni për qeveritarët tonë këtu në Prishtinë? Por çfarë të mendoj, your beer? Çfarë të mendoj, your beer, për ta? Sepse amanetin ton, timin, Skënderbeut, e trimave shqiptar, ende nuk e kanë çuar në vend, your beer, që të bashkohen të shqiptarë një herë për gjithmonë, your beer. Falem, Ismail Bey. Dhe unë tash, me falë se të shkoj. Ku, Ismail Bey? Po shkoj! Mos qëtë, Ismail Bey. Tek ata, tek ata, te mgrehi veshin, your beer. Sepse e meritojnë, sepse amaneti shqiptar të shkojnë në vend. Miru pafshim në rafë shërbir. Që kusë të ndëruar vazhdoj me rrumjen, fali me lëmjet. Vazhdoj me motin. Moti sot nesër dhe parashikimi për shtunën dhe reprizat e diele në ora 9. Si pas institutit Urano Ismailo Logjiki Kosovës, motin e shëndetësi nuk do të jetë i smut, po i përmisushum. Pra do të jetë me të reshra dhe të prumura të shtretër të ri, të shoqëruara me infuzione dhe me parastamola, tri herë kanë jam mas barnatorës për sekond. Kurse supozitoret e një qindve do të fynë për mas me shpeci hajse të knaqë për sekond. Kurse edhe meteorologët nga Ministria Drejtësisë bënë të ditur se meteorologu me mjekër Albelart Tahir Sylaj nuk do të aketë motin e mirë dhe të këfjallë për të dorheqje. Andaj, dorheqja do të shtyje dhejnë e pranverë ku të qelin lullet për sekundë. Kurse sinoptikët e këforit paralajmojnë se edhe në nisma do të këtë ngrirje të raportave mes Milaim Zekës dhe Bacit Jakub. Dhe ato nuk pritet të shkrihen deri në Shëngjergj, kurse meteorologi i nismës Milaim Zeka tha se këto raporte nuk do të përmirësohen deri ta shfaqësohet për mas për sekond. Ndërsa era do të fryn ka era i strefi, në drejtim të nores, Karoperti dhe do dalin e Dragodan. Kurse nga presidenta bënë të ditër se do të ketë rreshje të qajave të Rusit pas takimit Thaçi Putin, ku do të ketë ngrirje të shpeshta dhe të vazhdueshme të gjykimave të qajit. Shikues të nderuar, kaq kishëm për sonte, televizionin ton dhe lajmet tona mund t'i shiqoni edhe në internet, në websajtin ton, www, tak, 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 kushonder, baba dimri, me fener, ojti gru, a ke gatu, me kop shkomin, ta thejb dhomin, me kop sakicin, ta prej, pi.com. Shikues të nderuar, kaq kishëm për sonte, mirë mbeçi dhe natën e mirë, shihemi në lajmet e ardhshme, natën e mirë.